Teksti mbetohet të nënshkruaj aktin shkresor. Lexojmë formulën e betimit. Betohem në nderin tim se do të zbatoj me përpikmëri kushtetutën dhe ligjet, si dhe do të kryej me përgjegjësi detyrën shumë të rëndësishme që më zhbesuar të anëtarit të Këshillit të Ministrave. Betohem. Dekret për emërim ministri. Në mbështetje të nenit 93 dhe 98.1 të kushtetutës, me propozim të kryeministrit, dekretoj zonja Albana Koçiu emërohet ministri i Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Ftojmë zonjën Albana Koçiu pas leximit të formulës së betimit me dorën mbi kushtetutë me tekstin betohem të nënshkruaj aktin shkresor. Lexojmë formulën e betimit. Betohem në nderin tim se do të zbatoj me përpikmëri kushtetutën dhe ligjet, si dhe do të kryej me përgjegjësi detyrën shumë të rëndësishme që më zhbesuar të anëtarit të Këshillit të Ministrave. Betohem. Dekret për emërim ministri. Në mbështetje të nenit 93 dhe 98.1 të kushtetutës, me propozim të kryeministrit, dekretoj zonja Ogerta Manastirliu emërohet ministri i Arsimit dhe Sportit. Ftojmë zonjën Ogerta Manastirliu pas leximit të formulës së betimit me dorën mbi kushtetutë me tekstin betohem të nënshkruaj aktin shkresor. Lexojmë formulën e betimit. Betohem në nderin tim se do të zbatoj me përpikmëri kushtetutën dhe ligjet, si dhe do të kryej me përgjegjësi detyrën shumë të rëndësishme që më zhbesuar të anëtarit të Këshillit të Ministrave. Betohem. Dekret për emërim ministri. Në mbështetje të nenit 93 dhe 98.1 të kushtetutës, me propozim të kryeministrit, dekretoj zonja Anila Denaj emërohet ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural. Ftojmë zonjën Anila Denaj pas leximit të formulës së betimit me dorën mbi kushtetutë me tekstin betohem të nënshkruaj aktin shkresor. Lexojmë formulën e betimit. Betohem në nderin tim se do të zbatoj me përpikmëri kushtetutën dhe ligjet, si dhe do të kryej me përgjegjësi detyrën shumë të rëndësishme që më zhbesuar të anëtarit të Këshillit të Ministrave. Betohem. Dekret për emërim ministri. Në mbështetje të nenit 93 dhe 98.1 të kushtetutës, me propozim të kryeministrit, dekretoj zoti Arbian Mazniku emërohet ministri i Shtetit për Pushtetin Vendor. Ftojmë zotin Arbian Mazniku pas leximit të formulës së betimit me dorën mbi kushtetutë me tekstin betohem të nënshkruaj aktin shkresor. Lexojmë formulën e betimit. Betohem në nderin tim se do të zbatoj me përpikmëri kushtetutën dhe ligjet, si dhe do të kryej me përgjegjësi detyrën shumë të rëndësishme që më zhbesuar të anëtarit të Këshillit të Ministrave. Betohem.
Pas bërjes së betimit nga të gjithë anëtarët e rinj të Këshillit të Ministrave, procedura e betimit konfirmohet e realizuar dhe kjo ceremoni deklarohet e mbyllur. Urojmë anëtarët e rinj të Këshillit të Ministrave punë të mbarë. Ju ftojmë për një koktejl. Faleminderit.